Ndonë se realisht, kushtet servitore për mundësit shkodran vazhdojnë të jenë as pak të mira, falë punë serioze dhe profesionale që bën me ekipin, në tre njëri e lezi, rezultatet pozitive nuk mungojnë. Të tila ishën edhe ato që mundësit shkodran arritën në aktivitetin e kupës e Shqipëris, për kategorin shkollore dhe para të rindë, ku dy për tyra, Floriet Guri për shkollore dhe Sidrit Bajra Kurtaj për para të rindë, u shpallën kampion në peshët e tyra. Individualisht dolem shumë mirë, duke të zirë, dy në kampiona dhe dy kampiona Shqipërijet të dy kategorive, si që Floret Guri për shkollort dhe Sidrit Bajrakurtaj për para të i cili ashtë i dy të vit rralës i citel kampioni para të rritve, pretendent për të qenë kampion edhe të rritve i tashë dhe me marë pjesë në kampionatin e Europian cili zhvillot në shtator në Shqipëri. Në vijim të njëjnë në smilë e dhe për kampionatin komtar që zhvillot muajnë e ardhë shumë në Tiran, duke premtuar për të tjerë kampion Shkodran. Formacionit që është kërësor janë në Kristian Fiku, që është Pesheran, është si dritë bajakurta e po dhe kjo, edhe pësa është i ri mërë pjesë me të rritur, dhe vidin që shkoj doli në në kampion Shqipërjet të rriturve, është e Sheka shega si mërë pjesë për të rriturit, është Maldin Qamaj, që është edhe kjo është në në kampion Shqipërjet, edhe kjo është ka punu shumë për, edhe shpresojmë që këtë vitë të rënditën vend parë, dashnër koka, edhe të janë disa kërësor që marën pjesë për të rridurit. Me këtë performans, gjithë një në rritje të mundja shkodranë është do dë dëshmëri që drejtuesit e klubit Vlasnia të gjenë mundësin e kryimit të kushteve më të mjëra së tërvitora, pasi sala në fjalë ku së tërvitet ekipe është në kufit e të pa pranuashmes.